Sfidat, nuk janë shumë të leta, por, për para kësaj sakrifice, nuk ka asë një sfid cila mund të dopsoj qoftë të kaluare në ushtisim të arët Kosovës, për aqë sa edhe të soqmen, ne kemi përgjësi, ne kemi detyra cila në lidhen me tashmen edhe të armen, për të lënë një Kosovë në trashëgim gjenerata fëmijëve të cilët po na rriten, më të mirë për të jetuar, më të fuqishëm edhe më të sigurt. Rëshat Qoçaj e shndroi këtë rrymë në garnizon kushtarësh, strehë për të ndjekurit, spital për të lagosurit dhe vend në grupim për heroj. Së ndimi krenor që po shohim monumentin e dëshmorit, por në anën tjetër ndimi të zgënjur pse institucionet tona nuk po i bën këto vepra. Neve familjarëve na bën krenor fakti se sot u shpall heroi i Kosovës Xhaxhajin. E kjo do të thotë se nuk po na mungon as për krahja e institucioneve,